Faleminderit zonja kryetare. Në fakt nuk doja të flisja për procedurë, po flas për shkak se gjova këtu në fortore që zoti Basha ndiqet nga disa, nja dy. Dhe në ato nja dy jam dhe unë. Do t'i them kolegu tim dhe miku tim të hershëm, zotit Bardhi, që unë jam në Partinë Demokratike, ku i kam gjetur... Të lutem, zoti Bardhi, të lutem, nuk e kam, të lutem. Unë jam në Partinë Demokratike, ku i kam gjetur kolegët e mi të nderuar dhe ku do t'i le? Një ditë, okay. Në fakt, zoti Bardhi dhe kolegët e mi të Partisë Demokratike, i vetmi mëkat që kam unë në raport me ta, është mëkati që ka dhe personazhi i romanit famshëm i huajt Camus, i cili nuk qau dot nënën. Unë nuk kam qarë dot babën në Partinë Demokratike. Kjo është arsyeja pse unë anatemohem në mënyrë të vazhdueshme edhe sot në këtë parlament. Unë dua t'ju kujtoj kolegët e nderuar të pozitës socialiste, t'ju sjell në mendje KPD-n e famshme tuaj. Në të njëjtën pozitë jeni edhe ju sot qeshni me ne. Unë nuk e di nëse kanë qeshur këta me KPD-n e famshme tuaj në 2001-shin. Kjo është një lloj KPD-je, po pak më ndryshe. Se atë KPD-n e famshme e bëri një fatosnano i dashuruar. Këtu po e bëjnë 3 bë të lënduar. Ose më thënë më mirë, tamam siç e mendoj unë, 2 bë pak të turbuar dhe 1 bë i vaksinuar me Europë. Dhe prandaj hajtë të dalim ne nga kjo qorë soka ku kemi hyrë si opozit, unë nuk e di. Personalisht, sa ko, këtu, për të drejtën flasim, personazhe që kanë bërë 8 janarin, nuk besoj më se do të ketë në një zgjidhje kaq të lehtë. Kështu që zonja kryetare, merrni zgjidhjen ju me qejf se ju kanë mbetur ju në dorë, dhe bëjeni si do që t'jetë, bëjeni si që është drejtë. Faleminderit. Zoti Noka, pastaj zoti Vasili. Thank you.